Autobusi urban Vlor nisi në vazin e vjetër, edhe pse tashmë nuk kanë kujtja edhin fajn dhe janë vetë zoteve të Shkopës, si sot edhe kjo shprehje urt. Autobusi dhe kompanisë vetme private të linjave urbane në qytet kanë nisur të krijojnë shumë shqetësime në këtë shërbim. Mos respektim orari, eci me rritjen e breshkës dhe ndalesa kudo, vend e pa vend, me apo pa stacion. E ndërsa u duk se me heqjen operatori shtetëror nga linja, ku parku urban i bashkisë u mbyll, situata do të përmirësoj, nuk kanë ndodhur kështu, ajo është përkeqësuar edhe mtej. Qytetarve nuk po jepet shërbimi që ata kërkojnë. Kompania private ka kthyer tashmë në monopol shërbimin duke qenë vetme në këto linja dhe duke mos patur konkurrencë. Në këto kushte ndodhin dhe këto problematika. Televizioni 6+1 Vlora ka kryer një vëzhgim në bulevardin Vlor Skel ku autobusët urban të linjës së ujit të ftohtë, plazhit të vjetër apo çolës jo vetëm që nuk zbatojnë orarin, por ecin me hapin e breshkës, duke krijuar trafik të madh dhe duke ndaluar pas stacion. Blokojnë trafikun 30 minuta nga skela tek xhamia. Kjo ishte situata gjatë vëzhgimit. Ndërsa u mendua se shërbimi do të përmirësohej, nuk ndodhi kështu. Veç problemeve në bllokim dhe trafikut dhe mos respektim të orarit, mbetet shqetësuese dhe mungesa e kushteve brenda urbanëve, ku nuk ka aspirim, por as ngroje.